Pas bardhur dita mbledh produktet e baçës dhe niset me furgon nga Shtoj Vjetër për në Shkodër. 70 vjeçarja Feride Mehmeti, prej 30 vitesh tregëton nëpër trotuarët e Shkodrës. Tregon se punët e bujqësis janë të lotëshme. I ta prodhim sa bajnë të uki të vi me esit. Djolin e kam menu se me 4.000. Nuk ka nëj punë të sigur që ka punë me thanë. Jo që jeshtë edhe shnet klik për zotin e kam pas që saj zotin me punu edhe kupsin e vetë. Edhe ashtë do gjanë shtrejtë të vidhën prej të librimi, të ponimi, të vaditja. Atiren plus me vjelin njatë mund që i bojmë me prun i to. Nuk dalin shpenzimet. Ta plehe uje, ta në gjanë atë ma, uja me lek. I qine sa mi lek kam pagu për i muj. Me rama në masë sa shtrejtë. Lodhet shumë dhe hera erës dëshpërohet, pasi fitimet janë të papërfillshme. Ka raste që asparate furgonit me të cilin vjen Shkodër dhe i këm për në fshat nuk i fiton, por nuk dorëzohet. Me zi punote, me zi bante, të shna kalona dhe furca e. Ma do është prej në të hekurula, ku është në 7 vjetë, me do në gjode me 34 kile në krem me dojnë. Vështë me fitu i ka shatë bukë. Nuk shitit me se ka dhe bodhe, ka mund gjithë kënë e ditëm se. Prodhimi katonarit nuk jetë. Edhe me 100 lek ka vit në ditë me shku në shpi, 100 lek vjetra që ka kenë. Nuk është i të kërësan, malin stop atë edhe në shpi. Kjo grua e palodhur jeton me të birin, bashkëshorten e ti dhe 4 fëmijët e tyra. Vetëm ajo dhe djali punojnë, me të ardhurat minimale që marin të dy, ushqehet e gjithë familja.